Pas konstituimit të kuvendit, nëse presidenti i shtetit Gjorgj Ivanov nuk i andan mandatin kreut të LSDM Zoran Zaev, atëherë më nuk duhet që të pritet, por vet kuvendi përmes shumicës mund të formoj qeverin, thot ish-kryetari i gjykatës kushtetuese Trenda Filivanovski. Sipas tij me këtë akt nuk shkelet kushtetuta dhe se gjykata kushtetuese nuk ka kompetenca që ta vlerësoj atë. Si pikë rendi të ditës do të vendoset propozimi për zgjedhjen e qeverisë pasi që programin për atë qeveri Zaev ka shpallur para opinionit. Ai program do të vendoset në seancë si pikë rendi të ditës ku dhe të rishqyrtohet në kuvend. Është më rëndësi kuvendit të mund të vendosë të ketë quorum, ai quorum është quorum i përgjithshëm që kërkohet të ketë më shumë se 61. Shumicën i kanë, bëhet votimi dhe mund t'i përgozojmë, dhe ne të na lirojnë. Sipas profesorit të së drejtës kushtetuese Temel Koristevski, nëse Ivanov për së dyti herë nuk i jep mandatin Zaevit për formimin e qeverisë, atëherë sipas tij duhet të ndërmerren këto veprime. Nëse nuk e jep mandatin afat 10 ditëve që nga konstituimi i kuvendit, mundet të kuvendit të mblidhet dhe të zgjidhë qeverinë edhe pa të akt formal të dhënjes së mandatit nga ana e presidentit të shtetit. Avokati Aleksandar Nakov thotë se Ivanov për të mos vazhduar me shkeljet ligjore dhe kushtetuese, duhet t'i ndaj mandatin kryetarit të LSDM-s, që sa më shpejt të formohet qeveria dhe vendit i përkushtohet reformave. Ne jemi tani në një situatë që vlerësojmë partitë se presidenti duhet që ta ndajë mandatin, por parashtrohet pyetja çfarë nëse ai nuk e bën atë përsëri, atëherë vetë deputetët mund që të vazhdojnë të tejkalojnë të ngërç institucional. As edhe programi i qeverisë së re i prezentuar nga LSDM-ja nuk e ka bindur kreun e shtetit Gjorgj Ivanov për të dhënë mandatin për formimin e ekzekutivit. Nga kabineti i presidentit kanë bërë të ditur se ende nuk janë menjanuar pengesat për dhënjen e mandatit, që aludon në mos heqje dorë nga zbatimi i disa prej kërkesave nga deklarata e partive shqiptare. Por kushtetuta është e qartë, ashtu që sipas njënit 90 të kushtetutës, kryetari i shtetit është i obliguar që në afat prej 10 ditëve nga konstituimi i kuvendit, t'i ndaj mandatin për formimin e qeverisë kandidatit të partisë, gjegjësisht partive të cilat kanë shumica në kuvend. Pas kësaj mandatari në afat prej 20 ditëve nga dita e marjes së mandatit, kuvendit ja paraqet programin dhe propozon përbërjen e qeverisë. Kuvendi me shumicë votash nga numri i përgjithshëm i deputetëve e zgjedh qeverinë e re.